Angli, shekulli 16. Një student i kimisë dhe filozofisë përjeton aventurën më fantastike. Një udhëtim në përqytetrime të lashta. Kjo i jep mundësinë për të njohur veten. Pablo Simon, përgjatë udhëtimeve, takon mësuesin e tij në Indi, Giordano Bruno. Së bashku vizitojnë Egjiptin dhe kthehen në Europë për të shpërndar dijen midis njerëzve. Nga botimet e Akropoli i Ri, vjen romani Alkimisti nga Jorge Angel Livraga. Nga 28 qershori në të gjitha libraritë.